Quartet. Zaraz jeni, si kaluar s'ke? Falendejt, mirë shumë. Ishte mrekullis ke ishte knatësi. Ishte knatësi? Shumë shumë. Kalove mirë? Mirë. Kënga është atmosferë shumë e gjallë, se e dëgjuam dhe ne. Falendejt, këngën e ka punuar kompozitore mirë një orë nga Prishtina e Fatos Sanulli. Tekstin e ka bërë Bekim Bislimi. E falendrojnë nga zemra, jam shumë e knaqë vërnë. Po edhe si pas publikut, kur dola në skenë, e poshtë ju pëlqej gjithë. Atër, që ka përët nga që e zi muzikor? Me thonë drejtën është një knasi e veçantë, është hera parë që marë pjesë në këtë festivalat që më të shtorë. Pras... Fitore. Atër e të rojë shumë suksese në që e zi muzikor, në ashtu edhe suksese në tarmën. Falimderit që. Dhe u rojë që të keshë sa më shumë këngë të reja dhe sa më shumë knaci. Sa më shumë bashkullim me televizionin e mrekullueshëm. Zi këtij. Knaci edhe për ne. Falimderit që.